Më keni pyetur, a do të ndalohen bashkimet familjare? Për të gjithë punëtorët e thjeshtë dhe për të gjithë të kualifikuarit nuk do ketë asnjë ndryshim për bashkimet familjare. I vetmi ndryshim vjen vetëm për problemet me azil kërkuesit. Nëse atyre i është refuzuar azili brenda 2 viteve të fundit, atëherë do të ketë probleme dhe janë rregulla specifike vetëm për azil kërkuesit dhe për ata të cilët nuk kanë leje qëndrimi për të jetuar në shtetin gjerman. Pra, të gjitha informacionet janë pozitive, për momentin nuk do të ketë asnjë lloj ndryshimi dhe nuk ka asnjë parashikim për ndryshimin e bashkimit familjar për të gjithë punëtorët të cilët punojnë rregullisht, për të gjithë punonësit nga vendet e treta të cilët kanë një punë, një leje qëndrimi, kanë dokumenta dhe rregulla gjermane, nuk do të ketë asnjë cënim në marrjen e familjarëve të tyre në shtetin gjerman. Ruaje këtë video dhe dërgoja dikujt i cili të ka bërë edhe këtë pyetje dhe shpërndaje me miqtë tu për t'i dhënë këtë lajm të mirë. Bitte gebt mir eine Daumen hoch dhe bëni subscribe.